Mishi i derit me salmonel shitet në fshehtësi, reagon AKU. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka reaguar pas lajmeve të publikuar në media se mishi i derit me salmonel shitej në fshehtësi. Në një deklaratë shpërndar për mediat, ky institucion i quan të pavërteta këto lajme dhe sqaron se bëhet fjalë për 4.516.075 kg fileto mishderi të cilat u bllokuan që në 28 janar 2025 pas konstatimit të kontaminimit me salmonel përmes analizave laboratorike dhe postimi plot. Autoriteti kombëtar i ushqimit në kuadër të informimit publikut dhe transparencës shpreh shqetësim për përhapjen e lajmeve të pavërteta publikuara në disa media dhe portale në lidhje me sigurinë ushqimore. AKU sqaron opinionin publik se sasia prej 4.516.075 kg fileto mishderi e importuar nga Brazili është bllokuar nga ky autoritet në datën 28 pari 2025, pas raport analizave të kryera ku ka rezultuar i kontaminuar me salmonel SPP. Nisur nga ky fakt, sasia e mishit fileto deri ka qëndruar bllokuar në magazinën e subjektit importues deri më datë 16/4/2025, kohë kur subjekti importues ka bërë kërkesë për asgjësim. Autoriteteve kompetente si Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, Drejtoria e Inspektimit Mjedisit Ujrave, Drejtorisë Rajonale të Tatimeve Tiranë dhe Drejtorisë Rajonale AKU Tiranë. Sigurojmë konsumatorët se sasia prej 4.516.075 kg fileto mishderi është zgjisuar në pranit të gjithë përfaqësuesve të autoriteteve kompetente të lartë përmendura. Autoriteti kombëtar i ushqimit është në gatishmëri të plotë për garantimin e sigurisë ushqimore në mbrojtje të shëndetit të konsumatorit.